tok sorë, janë i rikthyer. Në emisionin e ditës së 417, non comedy live. Në këtë P4, pjesë të katërt e emisionit si çdo të premte, me ne në studio. Bravo ti, çaj juaj Skodi i preferuar, Rau. Mos pini vera, fok gimi, pini pije të sakta e isë, dhe i bimu të shpër. Me ne në studio, mikë tanë të mdhej dhe deltës, por jo vetëm. Arman Shullagu, ABC News, Artur Zhej, Mapo Pikal, Kaltrina në mes, Kaltrina që jo do e kapri nesë në i transmitim në orën, 11 në klanë, për gjithu që mbrini tani nuk e kapë dotë, të super gotës, në origin nga Peja, që jeton në Prishtinë, me fotot e saj, ka provokuar gjithë dynjan, në portalet më të mëdha shqiptare, për balë Zhej dhe Shkullagut, Sazan Guri, zoja zotri, kandidati i më vete për bashkinë e Tiranës, ka dhe qere kore ko me nesë bashkën të studio, në kratë Sazanit të shturur Shkenda Dubova, për klipin e saj më të ri, i cili fond ka kushtuar shumë para, me titullin Lej, Let Falin, Let Flasin, e kralin. Po ju kujtoj të gjithve, që përveç Selios, ku kanë ardhë robat e banjos, urgjente korte fjell, më thonë tani, më vinë mesajji, kanë filluar ulljet e mëdha, të korte fjell, zoja zotri, në Teg, Tirana is guest, ulljet dhe në 50% në korte fjell, në zitoni jej. Fotos kemi le dio, se në erdi moment fundit, po korte fjell është në Teg. Me qëra fjala, ju kujtoj të gjithve, se përveç Tiranës, ku ju e gjenit e Sheshi Wilson, të rreth rotullimi sa zbret paf djathas, për paf posës në mërtet, strip club Shqipoja ndodhet në Durës, edhe në Saranë, sa po është hapur, mbi 15 balerinat huaj dhe shqiptare, kërcen mbi tup, kujdes nuk lejohet hyrja e kalamajve në moshën 18 vjeç, për thënë që ky strip është mersi serios, Ana Geti, mani mën të emër, të gjithë ju gosa që doni të punoni në këtë klap me super roga. Kontaktoni me Ana Geti në Facebook, është kjo vajza këtu, menagjerja e klapi super balerine, e papaj. Në Durës e keni, dhe lagja 13, të e kurudha, të posta, për balë, për plaj. Në Sarant, klap Shqipojnë e gjeni, të rruga Mitat Hoxha, lagja 4, në Sarant, po bëhet nami, Vera parlamentarët e nëzët në Saran në klap Shqiponje. Bravo, Dodd! Dhe para se të vazhdoj Zhej, tani ndërkoj, ma po pikal me Sazanin, më lejo të ftoj në studio, një personaj që vjen nga Kavaja, është njeriu që në qofë se fiton, i bie të rikthej Kavajën djathas, pas një mandati që bëri Elvis Roshi, i Parti Socialiste dhe që vazhdojnë akoma tjetë detyrë, Elvis Roshi i majorantës aktuale, a i vjenë studio sot, është kandidat i opozitës dhe që e thjeshtë, Ëngjëll Cara. Ëngjëll Cara, falenderi që më erdhe në studio. Ëngjëll, durim 15 minuta dhe do fillojmë bashkë të flasim, do më thoni se si do arini që ta ktheni Kavajën djathas, që se do arini. Ëngjëll Cara, rimi në broma, krajsi të kam në studio, Ëngjëll, ju jeni kandidat i opozitës për bashkin e Kavajës. Ëngjëll, do ja fjanën, po do më lejoni 2 minuta të ju bëjnë një prezentim të shkurëtër. Ju, Ëngjëll, jeni i ditlindjes 1965, pra jeni në Mosgaboj 50 vjeç. Avërsisht. 50 vjeç. Ju keni studuar në Institutin e Lartë Bujqësor në Tiranë, Ëngjëll, dhe në degën zootehnik, Fakulteti Veterinarisë. Keni punuar në drejtorinë e bujqësisë në Kavaj, keni punuar në bashkinë e Kavajës, keni qenë fakt antar i këshilli bashkjak, kryetar i këshilli bashkjak të Kavajës, deputet parlamentit shqiptar, Ëngjëll Cara, antar i Komisionit Integrimit Europian, si dhe Komisionit Dëmtarisë Produse, keni qenë në jetën tuaj profesionale në drejtori i përgjishëm i postave shqiptare, sekretar i këshillit qarku Tiranë, antari kryesisë degës PD-së në Kavaj, antari këshillit kombëtar të PD-së, kryetar, troshëm abeti, Ëngjëll, keni një karierë shumë të gjatë prej vitesh në këtë parti.
Ju keni marrë për si, por në Gjilcara, sfidën të arikëtheni Kavajën djathtas. Më thonë, ju lutem shkurtimisht me fjalë thjeshta për ata Kavajës që na dëgjojnë tani, si do arrini këtë gjë, duke pat parasysh që konkurenti juaj, kryetari aktual i bashkisë, Elvis Roshi, është një personazh i cili është mbrojtur shumë publikisht nga Edi Rama, nga kryeministri i Shqipërisë. Ervin Rama dhe Ervin Roshi. Sot Ervin Rama, Ervin Roshin e deklaroi fajtor me deklarimin që bëri në mitingun për mbylljes që bërin Kavaj. Pranoi që Ervini njihet si Ervin dhe ka dhe emrin Elvis. E pranoi publikisht. Po në fakt e pam në ekran po. Ervini thirret nga jati Ervin. Po pra kemi dëgjuar edhe këtë të babait. E pranoi që Ervini ka rekorde kriminale. E pranoj që ka rekorde kriminale. Kur tha që e kanë dëbuar nga Italia, por gaboi kur tha për moshën. Ervini është dëbuar nga Italia në moshën 22-23 vjeçare. Dhe me një pjekuri për të bërë ato punë pista, ato punë që sot e kanë si etalon Partia Demokratike dhe Opozita Shqiptare për dekriminalizimin. Është personazhi kryesor që Rama e mbron me fanatizëm për treguar që politika ti është aq i mbrapsht sa që dhe i detyron qytetarët e Kavajës që të kenë përballë një kandidat tashmë një kryetar bashkie tashmë të larguar me votën e qytetarëve. Unë flas sot këtu me bindjen e plotë që qytetarët e Kavajës, qytetarët e bashkisë së Kavajës do të votojnë për moralin, do të votojnë për dinjitetin, për fisnikërinë. Ja kjo është pyetja ime. Për qytetarinë, nuk do të votojnë për rekordet, nuk do të votojnë për zgjatimin e Edi Ramës, i cili nuk personifikon moralin qytetar të Kavajës. Kavaja në 90-të ishte qyteti që me frymën e saj, me shpirtin antikomunist, me shpirtin demokrat, u bë dallandyshe për gjithë Shqipërinë, u bë lajmëtare e vendosjes demokracisë. Dhe jemi ne prap misionarët tanë, bijtë dhe bijat e qytetit të Kavajës, dhe të bashkisë së madhe që e kanë vendosur që në 21 qershor t'i thojnë dal Edi Ramës me kandidaturën që paraqet para shqiptarëve dhe para qytetarëve të Kavajës dhe të largohemi një mirë nga ky sistem. Sistem që nuk pasqyron realitetin, nuk pasqyron ndjenjën qytetare, nuk pasqyron atë çka ne duam, dinjitetin, punën, familjen, shoqërinë, një qytet dhe një bashki që e cila nesër në ndritimin ton do të jetë e qytetarëve. Bashki e cila sot është nën thundrën, nën sundimin e 2-3 familjeve kavajese, të cilat në 4 vite, jo vetëm që nuk u morën me hallet dhe problemet e qytetarëve të Kavajës, po ja shtuan ata, dhe u bën pjesë e gjithë kësaj fasade mashtrimi dhe injorimi që i bën problemeve jetike, bazike, Edi Rama. Ne do të jemi mburoj, do të jemi... Ongjëll, që model soli Elvis Roshi, ose Ervin Roshi, me që aje pranoj sot, që modeli soli qeverisje lokale atë janë Kavaja? Mund të më thoni ju? Ju keni ndjekur besoj, e keni parë. Sigurisht. Cili është modeli që ai sot dhe çfarë do sillni ju ndryshe? Un jam pjesë e Kavajës. Jam pjesë e qytetarisë. Po pra, kjo më intereson, cili është projekti juaj që ndryshon nga ai? Projekti jon është në radh parë moral. Nuk mund pra që ju thoni ai ka pas rekorde në Itali. Jo vetëm aq. Jo vetëm aq, por ne do të jemi, më falni për zërin se. Jo, s'ka problem. Është normale, po. Kontaktet e shumta që kemi bërë me njerëzit, s'ka problem. Na bën që sot ne të jemi në këtë situatë me një mbështetje kaq të madhe. Na. Edi Rama me Kavajën po luan. Por qytetarët e Kavajës do ta tregojnë me votë që nuk pranojnë modelin që paraqet Rama. Nëse Edi Rama do të kishte një kandidaturë tjetër, ka burra të mirë sa dush, e gra të mira në Kavaj, socialiste, të cilat janë po aq opozitar me ne, me projektin dhe me figurën që paraqet Rama para qytetarëve të Kavajës. Ervin Roshi nuk është personifikimi i saj i qytetarisë Kavajës, por i rilindjes së Ramës, jo Partisë Socialiste, jo socialistët ndershëm në Kavaj, por si atim e theksoj i Edi Ramës. Okej, okay, tani cili është projekti juaj? Është për një zhvillim të qëndrueshëm dhe afatgjant Kavaj, kur të respektohet historia, vlera, kultura dhe në dhe printarin tonë nesër në drejtin të bashkisë Kavajës, duke respektuar problemet, hallet, shqetësimet dhe prioritetet të diskutuara bashkë me qytetarët, të vendosim bashkë me ta kush janë ata o projekte të cilat do të bëjnë zhvillimin e industrisë, zhvillimin e turizmit, zhvillimin e bujqësisë, të gërshëtuara këto në rritjen e përmirësimit të jetës, duke shfrytzuar të gjithë kapacitetet natyrore që Kavaja ka të shumta. Për fat
natyra dhe Zoti ja ka fat. Afër detit është gjithë apo? Ne majm përsi për të gjithë përgjithsinë ta zhvillojmë atë zonë në funksion të banorëve të qytetarëve dhe jo në funksion të 2-3 familjeve dhe në funksion të epsheve politike, ekonomike të Edi Ramës dhe të njerëzve që përfaqësojnë atë në Kavaj. 21 qershori është ndarja përfundimtare dhe rivendosja e demokracisë vërtet, e vlerave, e respektimit pronës, lirisë njerëzve, të cilët në këto 4 vitet qeverisës Ervinit Vogël dhe në këto 2 vitet qeverisës Ramës dhe Metës janë bërë sot jo vetëm shkaku kryesor i kësaj distance, ndarje, shkëputje të qytetarëve nga këta, por dhe një mision i qytetarëve të Kavajës për ta vendosur dhe njëherë tjetër demokracinë pas 25 vitesh nga viti 90 dhe tani korriku i qershori 2015-s është data që do të skalitet përsëri në Kavaj dhe ajo obelisk i lunuar nga Erbini. Po pra se do bëni, do ta riktheni prapë obeliskun me dy gishta? Mallështor, mallështor me gjithë vullnetin e qytetarëve të Kavajës. Po si u lë? Aty si u lë Rama? Rama nuk merr përsipër dhe nuk ka të drejtë vendos në bashkinë e re të Kavajës. Janë qytetarët e bashkisë Kavajës që do të vendosin me referendum dhe me të gjitha të drejtat që i jep kushtetuta për obeliskun. Obelisku demokracisë do vendoset në sherr respekti të shpirtit të demokratëve, të shpirtit të qytetarëve të Kavajës më i madh dhe jo siç thot Ervini apo Elvisi, Enveri apo Arturi, më mallështorin botë. Ne marrim përsipër projekte funksionale që sjellin hallet dhe shqetësimet e qytetarëve, punësimin, integrimin, qytetarinë dhe jo satervanet që lçojnë ujin përpjet, cilët mbushen me botë. Cili është problemi i madh që ka Kavaja sot? Absolutisht është. Absolutisht është uji i pishëm. Kujdesi. Më thoni problemi më të madh që ka Kavaja, është uji i pishëm. Uji i pishëm dhe vendosja e drejtësisë sociale. Që do të thotë? Do të thotë që përgjegjësia është e qytetarëve dhe jo jona që zgjidhemi nga ata. Ne jemi shërbëtor. Nuk jemi për të drejtuar në funksion të vetes. Më thatë uji i pishëm. Uji i pishëm. Uji i pishëm është një problem në gjithë Shqipërinë. Në Kavaj është shumë herë më vërtet shumë herë më problem. Po kur thoni ujin e pishëm keni fjalën për ujin e rubinetit? Ujin e rubinetit. Pse pretendoni ta bëni ujin e pishëm atë angjëll? Absolutisht është projekt që uji i pishëm dhe burimet janë, mundësit janë. Nëse Rama dhe Ervini do ishin njerëz të cilët mendonin për qytetarët e Kavajës apo edhe në nivel kombëtar, problemi kryesor ishte ai, jo palmat dhe gurët. Qyteti Kavajës ka nevojë për problemet të tjera. Infrastruktura rreth larg këtyre palmave dhe gurëve që janë në qendër. Është kutëra Çameti. Është shumë për dëshuar. Nuk kemi rekonstruksion shkollash. Nuk kemi kujdes për sportin, kulturën dhe artin. Punësimi, biznesi nuk shihet si partner, por shihet si një pjesë ku mund të goditet për mënyrë në mënyrë selektive në bazë të bindjeve sa politike. Presioni ndaj administratës. Të gjitha këto janë probleme që qytetarët e Kavajës me 20 qershor do ta zgjidhin me votën e tyre pro projektit ton, pro projektit bashës, pro projektit të opozitës për të bërë ndarjen përfundimtare dhe për të bërë ne nismëtarët. O Angjëll, jam shumë kurioz tani. Ke një karrierë shumë të gjatë për demokratike, ke një karrierë ndërkohë dhe si specialist, e një Vlimir Bujqësin se keni mbaruar shkollën apo jo? Jam kurioz tani, pse vendoset tani në moshën 50 vjeç që ti futeni kësaj sfide? Më thënë, ja u propozuan e kishit ju dëshirë? Krahas përgjegjësive politike, përgjegjësive qytetare, është një nderë që strukturat e Partisë Demokratike, qytetarët e Kavajës, besuan që unë mund të isha ai. Pra ja u kërkuan? Që rrit vendosja dhe njëherë tjetër demokracinë e vërtetë në Kavajë, në përmjet votës tyre. Në demokraci, modelet nuk kanë moshë. Modelet përcaktohen nga mështetja që kanë në realitet nga votuesit dhe nga mështetësit. Nuk e kisha të mosha, jo, nuk kisha kur i thash 50 vjetë që kanë fjanë pas karire ka i të gjatë. Ku e gjeni forcën për të rikandiduar sërish? Absolutisht ke mbështetja qytetare nga dashuria dhe përgjegjësia që kam si qytetar Kavajës. Kam vendosur që jetën time, familjes time, të rrethit tim ta kem Kavaj, ta investoj në Kavaj dhe të shërbej Kavajës. Ky popull dhe ky qytet ka investuar tek unë si politikisht dhe nga ana profesionale. Kam të gjithë ekspertizën për të bërë më të mundur, për të bërë më të mirë të mundur, sepse bashkia e Kavajës ka një gërshetim bujqësi, turizëm. Sa zgjedhë shtohen në Kavaj tani me ndarjen e re? Në bashkinë e re Kavajës përfshihet komuna Golemit, Luzi Vogël, Syrnej dhe Helmasit. Plus bashkia e Kavajës bëhet me një popullsi 80.000 banor, banor të cilët janë
qytetar nga më të mirët, të dashur, të respektueshëm, punëtor, me moral. Dhe kjo është bindja që kam unë. Dhe detyrimi që kemi që këto njerëz të jenë dinjitos në pronën e tyre, në të drejtën e tyre. Si dini me sondazhe, Angjëll? Sondazhet tona, të brendshme. Sondazhet tona janë fituese sikundër dhe sondazhet të bëra nga ndërkombëtarët apo sondazhet të bërë nga ekspertë fusheve të kësaj fushe. Por ne gjykojmë se shtrëngimi i dorës në çdo lagje, në çdo qytet, në çdo fshat me qytetarët dhe banorët, shqetësimi, ndëgjimi i problemeve të tyre, na jep shpresën dhe bindjen njëkohësisht që të jemi fitues. Nuk voton Kavaja për Edi Ramën. Nuk voton Kavaja për zgjatimin e tij Ervin Roshin. Kavaja do moral. Kavaja do fisnikëri dhe qytetari, të gjithë banorët e Kavajës dhe ky është jo vetëm është merite ime, absolutisht është merite qytetarisë Kavajëse. Unë jam një prej tyre, ndaj kam derin sot dhe përgjithsin që t'jem një nga ta dhe në mes mas 21 qershorit bashkë me ta të marim përgjithsin për ta bërë Kavajën dinjitoze, si kundër dhe ju, vini shpesh Kavaj, unë vini shpesh, tek gazi, apo tek... Unë e dushim atë qytet, po. Ja. Po, ku do që t'jesh... Unë vini këllon e bicikletën, kur jam atje në Durrës, në Qerret, po. Po, me siguri që... Se kam bicikletën rritë mirë shumë ata sa njerës mirë që janë Kavaj si tej. Te telat. Servete atje, po, bravo. Sa ju në Kavaj atje, janë sa quna që regulojnë bicikleta të papar. Ati kënaqe, unë pi kafe me ata, bi mua betë papar. Ndaj, jemi vendosur dhe jemi besim plot që Kavaja do të vendos me 21 qershor të ndahet nga modeli Ramës, të ndahet nga Ervini. Ju besoj e ndoqet mitingu sot. Ne mitingjet në... E pash pak se të nervozuar, Roshi. Mitingjet në... Vërtiste, ne kemi bërë eksperienca, më ka bërë që mitingjet në pozit janë mitingjet mashtrimit. Mitingjet nuk personifikojnë votën, nuk identifikojnë me votën reale. Ishin njerëz të cilët ishin të imponuar. Është konkret rasti. Një miku im shkon në spital në orën e mitingut, infermierët ishin detyruar të ishin në sot në miting sot dhe ka marr injeksionin nga mjeku rojës. Mësues të detyruar të dalin në miting. Familjarisht administrata e stërfryer. Kanë ardhur kot vështirë shumë. Administrat me kate. Nuk kanë vend ku tulen bashkitë Kavajës apo drejtorinë e ushqyes kanalizimeve. Janë administrat sezonale elektorale, të cilët ishin mbushur sot sheshin, plus importit. Jo vetëm importit njerëzve, po ky Ervini është i pap. Alevio. Kemi vetëm 1 minutë. Okej. Okay. Është i papam edhe në atë që importon dhe votues nga Tirana apo dhe nga Kanardhë apo Pasmiçani për të votuar bashkinë e Kavajës. Po jo vetëm këto 600 që bjen ai. Po as metodat e tij presionit, as prepotenca, arroganca, dhuna, apo përdorja elementëve kriminal që e shoqërojnë kado, nuk mund të ndalë fitoren e Partisë Demokratike, fitoren Aleancës Popullore për Punë e Dinjitet në bashkinë e Kavajës. Angjëll, te kamera me llant kuqe, e mbaruam le djo. 30 sekonda kohë, Angjëll, i thoni dy fjalë Kavajës të thjesht. Angjëll Cara. Ç'të bëjmë pas nesër? Angjëll Cara do jetë një qytetar i Kavajës, qytetar i parë i Kavajës për të shërbyer, shërbëtor i parë i Kavajës, që gjithë secili banor i qytetit Kavajës, kudo që është pa dallime lokaliste, bindjesh politike, të jetë në familjen e madhe në bashkinë e Kavajës për të zgjidhur problemet dhe hallet. Një i vendosur për të qenë shërbëtor i bashkisë Kavajës për çdo banor, kudo që është. Angjëll Cara është po Angjëll Cara dhe mas 21 qershorit. Do mbetet po ai. E falenderoj nga shmase Angjëll Cara. Urime dhe suksese.